Jeta e profetit ton të dashur Muhamedit, paqja dhe bekimet e krijuesit qofshin me të, është e mbushur me mësime të vyera për çdo njeri. Profeti Muhamed përballoi sfidat më të ashpra nga ana e jo besimtarve dhe i dhujtarve. Ata sulmuan atë me të gjitha akuzat, që në sytë e njerëzve ja dobësonin pozitën e tij si i dërguar. Kështu, në fillim e quajtën poet, që kishte sjell një stil të ri në poezi, çka e ngrinte atë mbi poetët e kohës, të cilët nuk zotronin ndonjë pozitë të shenjtëruar në shoqërinë e tyre, sepse poetika nuk të bënte njeriu udhëheqës. Pastaj e quajtën fallxor, që i tërhiqte zemrat e njerëzve me anë të magjisë. Më pas akuzat u përshkallëzuan edhe më keq, duke i thënë se trillonte gënjeshtra për Allahun, kur thoshte se ishte i dërguar. Pastaj akuzat vajten edhe më tej, duke i quajtur mesazhin profetik, për rallat të popujve të lashtë, të cilat i ka vënë t'i shkruhen e t'i lexohen atij në mëngjes e mbrëmje. Gjithashtu, i thanë, atë e mëson një njeri. Zoti ju kundërpërgjigj këtyre akuzave në shumë vargje kuranore. Ky Kuran është vërtet fjalë e kumtuar prej një të dërguarit të nderuar, Muhamedit alayhis salam, e nuk është fjalë poeti, sa pak që besoni. Nuk është as fjalë ndonjë falltari, sa pak që po reflektoni. Ai është shpallje e zbritur nga Zoti i botëve. Nëse thonë, ai, Muhamedi, e ka trilluar atë, Kuranin, thua ju, atëherë, sillni një sure të ngjashme me të dhe thirrni në ndihmë këtë mundni, përveç Allahut, nëse thoni të vërtetën. Ne e di mirë që ata thonë, atë e mëson një njeri, por ai për të cilin flasim, flet në gjuhën e të huajve, kurse ky, Kurani, është në gjuhën e qartë arabe. Thuaj, o Muhamed, unë ju këshilloj vetëm një gjë, ngrihuni sinqerisht për Allahun, 2 nga 2, ose 1 nga 1, e pastaj gjykoni për shokun tuaj, Muhamedin. Vëmre, se ligjërimi kuranor nuk niset me stilin e refuzimit të menjëhershëm, por me stilin e përcaktimit të mënyrës së të menduarit. Nëse jo besimtarët e akuzojnë Muhamedin, atëherë Kurani i fton ata të shkputen nga turma në të cilën njeriu humb personalitetin e tij të pavarur në mendim, veçanërisht kur atmosfera është e rënduar nga urrëtia, armiqësia dhe emocionet. Pastaj i fton ata të ngrihen sinqerisht për Zotin, në mënyrë individuale apo në grup, me qëllim që të vinë në vetë e të arsyetojnë duke shfrytzuar atmosferën e qetësisë mendore dhe analizën objektive. Kështu, le të studiojnë fjalët e Muhamedit, veprimet dhe marrëdhëniet e tij me njerëzit dhe me jetën. Pasi të bëjnë këtë, do të kuptojnë se njeriu i tyre ka ardhur për t'i paralajmëruar njerëzit për dënimin e ashpër të Zotit, nëse ata nuk ndjekin vijën e drejtë të mesazhit të tij. Kjo është metoda që përfaqëson rrugën kuranore në përballjen me tjetrin dhe në një situatë qëndrimi agresiv kundër vetë profetit, i cili nuk reagoi me ashpërsi dhe as me nervozizëm, por me gjakftotësi, urtësi dhe mençuri. Por si ka qenë profeti jon i dashur Muhamedi, paqja dhe mëshira e krijuesit qoftë me të. Profeti, paqja dhe mëshira e krijuesit qoftë me të, nuk la portret fizik apo fotografi. Kjo lidhet me parimet themelore mbi të cilat ndërtohet besimi islam. Vlera e personalitetit të Muhamedit nuk qëndronte vetëm në pamjen e jashtme, por edhe në vetitë e brendshme të tij, në moralin e lartë, në idetë dhe mesazhet që ai i përcolli njerëzimit. Kjo bëri që bashkohuesit dhe shokët e profetit të përcillnin me kujdesin më të madh brezave që do të vinë, kujtimet dhe përshtypjet e tyre të pashlyeshme nga jeta intime, familjare dhe shoqërore, dhe rreth tipareve fizike të profetit. Këto tipare demonstronin karakterin, moralin, edukatën, zgjuarsinë, vendosmërinë dhe fisnikërinë e tij. Profeti jon i dashur kishte një zë të bukur që dëgjohej dhe kuptohej, fliste ngadalë dhe çështjet e rëndësishme i përsëriste deri në 3 herë. Ecste drejt, me hap të sigurt e të shpejt. Kur i duhej, kthehej mbrapa, me gjithë trupin.
Kur bashkëbisedonte me të tjerat, i shikonte drejte në sy, u qëndronte aq pranë, sa tu vendoste dorën e djathtë në supë. Asnjëherë nuk ishte i pari që t'u akthente shpinën shokëve kur largoheshin. Të gjithë historianët dhe studiuesit që u morën me trashëgiminë e tij, thonë se profeti bënte një jetë shumë të thjeshtë. Muret e shtëpisë së tij ishin prej balte. Çatia mbulohej me dek palmash. Flinte mbi një lëkurë ose dyshek të mbushur me kashtë hurmash arabie. Ushqimi i tij i rregullt ishte hurma e arabisë dhe qumshti. I pëlqente mjalti dhe mishi, por i përdorte këto rrallë. Gjithnjë hante dhe pinte me dorën e djathtë. Gotën e ujit e pinte 3 herë me ndërprerje. Ndihmonte rregullisht në punët e shtëpisë. Ndiste vetë zjarrin, fshinte shtëpinë, milte dhit, arnonte rrobat dhe qepte këpucët. Në portretin profetik, kishte një përputhje të plotë dhe harmoni, pamja fizike me botën e tij shpirtërore. Ishin pikërisht virtytet shpirtërore të profetit që e rendisin dhe e bëjnë atë më të madhin personalitet të njerëzimit. Në kurmin e tij të pastër, bashkoheshin në një vitaliteti, bujaria, ndjeshmëria, drejtësia. Ishte një pamje të bukur, një botë shpirtërore të përsosur dhe një trup të pashoq. Ky është profeti Muhamet, i dërguar i Zotit për mbar njerëzimin. Profeti nuk thoshte fjalë të tepërta. Çdo fjalë e tij ishte këshill dhe urtësi. Profeti ishte i butë, i matur, modest. Ai nuk e tepronte në të qeshur, nuk qeshte me të madhe. Ai ishte gjithmonë i buzëqeshur. Tek njerëzit, ai vlerësonte sjelljen, moralin, formimin dhe edukatën e tyre. Të njohurve u bënte vizita dhe u dërgonte dhurata. Profeti ishte vazhdimisht i mendueshëm. Ai nuk fliste kur nuk ishte e nevojshme. Eshtja e tij ndonjëherë vazhdonte gjatë. Kur fillonte të fliste, mendimi nuk e linte të papërfunduar. Shumë ide dhe mendime i shprehte në mënyrë të qartë dhe koncize. Fjalët i dallonte mirë nga njëra tjetra. Zemrohej rrallë dhe në ato raste kur bëheshin padrejtësi, e thuheshin të pavërteta ose bëheshin dëshmi të rreme. Kur zemrohej, nuk ngrihej nga vendi. Ishte shumë i përmbajtur dhe qetësohej sapo e drejta të vihej në vend. Asnjëherë nuk ishte zemëruar për çështje vetjake. Nuk hynte në shtëpinë e askujt pa marrë leje. Kur hynte në kuvent apo ambiente publike, nuk lejonte që t'i ngriheshin në këmbë. Në orar ishte shumë i përpikt. Shpesh shihej i gëzuar, i butë dhe jo i vrazhd apo i ashpër. Nuk ka qenë zhurmues, as qortues i madh, as lavdërues i tepruar. Përgjigje gjithmonë me urdhëro, kujtdo që e thërriste. Ai bënte shaka me shokët e tij, përzihej me ta dhe bënte gara, luante me fëmijët e tyre dhe i mbante në prehër. Në jetëshkrimet e shohim Muhamedin edhe si misionar të besimit islam, edhe si burr shteti, edhe si komandant, edhe si legjislator, edhe si familjar, edhe si shok e mik, edhe si njeri të thjeshtë. Por jeta e tij nuk mund të kuptohet e vështruar vetëm në këto aspekte, sepse në çdo moment të jetës së tij, ai drejtohej nga shpallja hyjnore dhe udhhiqej nga porositë e Allahut të madhëruar në marrëdhëniet me mjedisin, si në aspektin personal, ashtu edhe në aspektin shoqëror. Ai kishte një mendje dhe një zemër të hapur për të gjithë njerëzit dhe nuk vuante nga mendje ngushtësia, ashpërsia e karakterit dhe gjuha e mprehtë, por ishte siç e përshkruan krijuesi në Kur'an. Në sajt të mëshirës së Allahut, u solle butësisht me ta, o Muhammed, sikur të ishe i ashpër dhe i vrazhd, ata do të largoheshin prej teje. Se ti je me virtyte madhore. Tashmë, ju ka ardhur një i dërguar nga gjiri juaj. Ati i vjen rënd për gjunahet që bëni ju. Ju a dëshiron të mirën me gjithë zemër, që ju të shkoni rrugës së drejtë, dhe është i butë e i mëshirshëm me besimtarët. Nga disa vargje të Kuranit famëlart, na krijohet ideja se profeti kishte dashuri për njerëzit, për anën e tyre humane, në kuptimin që ua dëshironte atyre të mirën dhe mërzitej nga dyshimi, këmbgulja e disave që nuk besonin. Nganjëherë këto ndjenja të buta njerëzore rëndoheshin aq shumë
sa që pikëllohej fort. Kjo do të thotë se një gjë e tillë nuk ishte një çështje vetjake që i ndodh njeriut për shkak të refuzimit që i bëjnë të tjerët, por vinte si pasojë e keqardhjes, pse njerëzit nuk përfitonin nga thirrja e tij dhe nuk pranonin diçka që ishte në interes të tyre, siç thuhet në një sër vargjesh kuranore. Mos u pikëllo, o Muhammed, për shkak të tyre, dhe mos u ngushto për kurthet e tyre. Ti, mos e shqetëso veten deri në shkatërrim për humbjen e tyre. Allahu është vërtet i gjithëdijshëm për atë që bëjnë ata. A mos vallë do të vrasësh veten nga pikëllimi, nëse ata nuk besojnë në këtë fjalë, Kur'an. Pikërisht, kjo është fryma e misionit profetik, të cilën Muhamedi porositi çdo thirrës islam ta realizojë në moralin e tij, sidomos kur të niset për të predikuar njerëzve. Krijuesi i gjithësisë deshi që i dërguari i tij të qëndronte afër me besimtarët e varfër, sepse ata përbënin një pjesë të konsiderueshme të popullatës islame. Tek ata shprehej natyra e pastër njerëzore, e pandotur me papastërtinë e paras dhe krenarinë e ofiqeve. Privilegjet nuk i kishin larguar akoma nga thjeshtësia njerëzore. Në këtë mënyrë, njerëzve u bëhej e ditur se varfëria nuk është vlerë negative në natyrën njerëzore, por është vetëm një situatë kalimtare dhe që nuk ka lidhje me personalitetin e njeriut. Po ashtu u bëhej e ditur se pasuria nuk përfaqëson ndonjë vlerë pozitive në vetvete. Madje, zhytja në të dhe largimi nga rruga e drejtë mund ta shndërrojë pasurinë në vlerë negative. Për këtë arsye, Muhamedi arriti që përmes predikimit të vet të përforconte pozitën e shtresave të dobta besimtare, të cilat përfaqësonin pikëmbështetjen e thirrjes dhe vullnetarët e mesazhit islam, që nuk i friksoheshin kurkujt para Zotit. Kështu, besimtari i vërtet nuk duhet i largojë të varfrit dhe nuk duhet të kthejë shpinën në natyre me pretekstin se të pasurit nuk dënjojnë të qëndrojnë me ta për shkak të kryelartësisë së tyre. Kjo është vija e thirrjes së profetit në rrugën e Zotit dhe e dietarëve që ecin në këtë rrugë. Krijuesi i madhëruar thotë në Kuranin fisnik: Ky është profeti Muhammed, i dërguar i Zotit për mbar njerëzimin. Mos i dëbo ata që i luten Zotit të vet në mëngjes e në mbrëmje, duke dëshiruar fytyrën, mirësinë e tij. Ti nuk je as pak përgjegjës për ata, e as ata nuk janë përgjegjës për ty. Nëse ti i dëbon ata, atëherë do t'i jesh keqbërës dhe qëndro me ata që i luten Zotit të vet në mëngjes dhe mbrëmje, duke dëshiruar fytyrën, kënaqësinë e tij, dhe mos i shmang syt nga ata tek të tjerët, duke dëshiruar stolitë dhe shkëlqimin e kësaj jete. Mos dëgjo atë zemrën e të cilit ja kemi lënë mos përfillse ndaj përmendjes sonë, e që shkon pas dëshirave të veta, duke shkelur çdo kufi në veprimet e veta. Zoti deshi prej profetit që në marrëdhëniet e tij me besimtarët të ishte i butë, t'u hapte zemrën, t'u bënte vend në kuvendin e tij, të kthehej nga ata, e t'i përshëndeste. Në Kuranin famëllart, sunduesi i botrave thot: Kur të vinë tek ti ata që besojnë në shpalljet tona, thuaj: Paqja qoftë mbi ju. Zoti juaj ja ka bërë detyrim vetes mëshirën. Nëse dikush nga ju bën ndonjë vepër të keqe pa e ditur, e pastaj pendohet e përmirësohet, ai do ta gjejë Allahun falës dhe mëshirues. Toleranca, morali i mesazhit hyjnor. Zoti e donte profetin e vet që të praktikonte moralin e tolerancës me të tjerët, por kjo do të bëhej jo në kurrizë të përmbajtjes së mesazhit, duke i trajtuar problemet me mospërfillje apo duke u bërë lëshime të tjerëve e duke u shmangur nga vija e drejtë, sepse hapja ndaj jo besimtarve synonte ti tërhiqte ata drejt vetes. Prandaj, profeti nuk bënte lëshime në çështjet e fesë për të kënaqur jo besimtarët, sepse ai nuk ishte për qëllim ti tërhiqte njerëzit drejt personit të tij, por t'i bindte ata në fenë islame. A mund të bënte lëshime që ishin ndaj vijës së tyre afetare? Edhe atëherë, kur i dhujtarët i propozuan profetit se do të respektonin Zotin për të cilin ai fliste, nëse ai do të respektonte disa nga zotat e tyre, dhe ai i shtyr nga përkushtimi i tij, përpaksa se mori në konsiderat këtë propozim. Zoti i madhëruar ndërhyri në mbrojtjen e tij dhe e forcoi profetin. Kurani e tregon kështu këtë ngjarje:
Ata u përpoqën të largonin ty, Muhammed, nga ai, Kurani, që të kemi shpallur ne, me shpresë se ti, duke shpifur, do të na vishe diçka tjetër përveç ti, Kuranit. Po ta bëje këtë, atëherë, ata do të merrnin ty për mik, dhe sikur mos të kishim forcuar ne, gati do të kisha anuar pak nga ata, dhe atëherë, me të vërtet, ne do të bënim që të shijoje dënimin e dy fisht në këtë botë, dhe pas vdekjes. E atëherë, nuk do të gjeje askënd për ndihmës kundër nesh. Pas kësaj ngjarjeje, profeti gjithnjë i lutej Zotit: mos më lër të mbështetem në veten time, qoftë edhe për një çast. Sa kapsallitja e syve, Zoti deshi që kjo mbrojtje dhe mbështetje e vazhdueshme të forconi tek Muhamedi frymën profetike në veprimtarinë e tij të përditshme. Kjo bëhej që përmes saj ai t'i përballonte situatat e ndryshme me qëndrueshmëri të paepur, e kështu t'ua bënte të ditur jo besimtarve se nuk ka vend për barazi mes rrugës së drejtë dhe asaj të shtrembër, e as për zgjidhje gjysmake në çështjen e mesazhit hyjnor. Siç thot Zoti i lartësuar: thuaj, o ju mos besimtar, unë nuk adhuroj çfarë ju adhuroni, dhe ju nuk jeni adhurues të atij që unë adhuroj. Unë nuk do të jem kur adhuruesi atyre që ju i adhuroni, dhe as ju nuk do të jeni adhurues të atij që unë adhuroj. Ju keni fen tuaj, ndërsa unë kam fen time. Thuaj, unë jam urdhëruar që ta adhuroj Allahun me përkushtim të sinqert. Unë jam urdhëruar të jemi pari nga ata që i nënshtrohen atij. Thuaj, unë i trembem dënimit të ditës së madhe, nëse nuk i bindem Zotit tim. Thuaj, vetëm Allahun e adhuroj me besimin tim të plotë e të sinqert, kurse ju adhuroni këtë doni në vend të tij. Thuaj, të humburit e vërtet janë ata që do të humbin veten dhe familjen e tyre në ditën e Kiametit. Ja, kjo është humbja e qartë. Kurani u bën të qartë muslimanëve marrëdhënien e tyre me të dërguarin e Zotit. Pikë së pari është marrëdhënie besimi tek ai, si i dërguar, dhe që varet nga afërsia e tyre me mesazhin hyjnor të përcjell nga ai. Pra, është në marrëdhënie midis ndjekësve të mesazhit me sjellësin e tij. Këtë gjë e ka shprehur Kurani i Madhërisëm në vargun: Muhamedi nuk është babai i askujt prej burrave tuaj, por është i dërguari i Allahut dhe vula e profetëve. Pra duhet që figura e Muhamedit në vetëdijen, logjikën dhe ndjenjen fetare të muslimanit të jetë figura e të dërguarit të Zotit, në mënyrë që ai të ndërgjegjësohet përmes mesazhit të tij, gjë që forcon lidhjen me profetin dhe jo largimin nga ai. Disa popull afrohen pas një ideje për shkak të lidhjes që kanë me mbartësin e kësaj ideje, dhe kur ai e ndërron mendimin e tij, atëherë edhe ata e ndjekin atë sipas mendimit të ri, pa u munduar të dallojnë vërtetësinë e mendimit të parë apo të dytë. Kështu pra, çështja tek ata është përkushtimi ndaj personit dhe jo ides, larg çdo objektiviteti. Epiteti vula e profetëve do të thotë se Islami është mesazhi i fundit dhe se misioni profetik i Muhamedit është misioni përmbyllës, pas të cilit nuk ka më profeci. Ky është Muhamedi, shembulli më i mirë që duhet ndjekur. Lusim Krijuesin e madhëruar të na bëj të ecim në gjurmët e profetit ton të dashur Muhamedit. Paqja dhe mëshira e Krijuesit qoftë me të.